Fatke sija me modhe që ka ndonë muslimonëve, është momenti kër pejgamberi a.s. ka ndrujet edhe ka ikta Allah. Fatkesia më e madhe e cila ju ka ndodhur muslimanëve është vdekja e pejgamberit a.s. A dini që farë momenti i vështirë ka qenë? Prandaj ulemaja thonë, ty kur të godet në një fatkesi sa më e madhe që mund të jetë, ti duhesh me ngushllu veten me kujtu vdekjen e pejgamberit. Qëni si na ushqen Kur'ani dhe si na edukon. Asnjë prej neve nuk ka imunitet e që nuk sprovohet, ne të gjithë sprovohemi, në lojnë e sprova. Edhe si individ, edhe me dashurit tonë, edhe me familjarë tonë, e kështu më ratë. Ka thonë e maja, kur të godet në një fatkesi, sa do e madhe që mund gjithë fatkesia, kujtën e vdekin e pejgamberit, sa fe gjithë ngushtimin, se vdekin e pejgamberit për momentin e Muhammed të rizëm, është fatkesia ma e ronë që i ka ndonë të momentin. Unë tash po flasë për një njëjarë e cila ka ndodhë para njëmi 450 vitëve. Oshtë pak vështirë me bo përbjekje për me kuptu sa e mundë dëbën kjo. Po hajde në aspektin imaginar, hajde me imaginatën tonë të mundohemi ta perceptojmë cila ka qenë gjendja psiqike, fizike, shpirtërore e muslimane në ato momente kërë kanë kuptu se pejgamberi ka vdekur. Pejgamberi a.s. me vdekje. Nuk jemi të folë këtë thjesht për vdekje. Një vdekje që është proces edhe një që i Allah që gjithë njëzit e përjetojnë. Vdekje pejgamberi është ma shumë se vdekje. Për arsye se momentin kër pejgamberi a.s. ju ka harxhu imrin dhe u shku të Allah, o ndërprejnë lidhja e dritës së qiellit. Muslimanët mohë nuk kanë pas adresën për qdo të vogër dhe të madhe me shkullë me atërkit dhere pejgamberin dhe hajt me i mundësu e me i drejtu ka e mira ka e mbara. Prandaj, a dini që ka do në të momentën kërë përhap lojmi të një pjesë e njerëzve, këti parasysh nuk ka pos telefona, nuk ka pos media, lojmi nuk përhap edhe ashtë shpejt. Kur ka orë lojmi në gjaminë e pejgamberit, a kjo në kërë do dhjetra musliman. Se ka vdek pejgamberi a.s. i ka ardhë vesh Omerit. U shku Omeri, u trullu, komplet hu, komplet i ka hu orientimi, ka dalë prej vetës, nuk ka di qka po thonë e qka po thonë. Ka hi që një gjatë pejgamberi, i ka di në njërës të tonë, ty kojnë, ka dalë të mihrabi i pejgamberi. Kuj ka pri pejgamberi në masë musliman, e ka qi shmatën. Edhe ka fillu me i kërstu njerëzit, me bo me të gjuhë dikon për juve, që pëthot ka vdek pejgamberi, kom një e kokën, nuk është të vërdet. Pejgamberi ka shku të Allah, si kur Musa që ka shku 40 dit me pranu mësime të Zotit. Këve prim, hadhe të analizojme, këve prim, ka që emocional, e shumë pak i arsyshëm dhe racional për jo meri, me ndonë se Omeri nuk okon një prej shokve të pejgamberit rëndëm, Omeri okon prej kokat e të muslimatve. Mirë po shiqoni emocionet që ka i ka ndo Omeri e ka hukë komplet racion dhe rësyn. Dhe po grumbullohën njerëzit në gjami, po kaj, pani, spudin që ka me bo, komplet kamran trans. Deri sa i e vlajmi e Bubekri. Ko e vlajmi e Bubekri të kini në gjami, e Bubekri përshë Omeri me shpatë ndonë, po i kërstën njerëzit, kush tëtë se ka vdekë Muhammedi këm jam putë kokën? Për e s'ka ndorën e Bubekri Omeri të me thëmë që të salë burë ka ndorën. Aja s'dën me dëgju, as nuk dën me folë, as nuk dën një hefë rastit me folë e Bubekri. Kër ka përë Bubekri që Omeri nuk ka në vete, ka dënë për vetës. Ka fillu me folë, Bismillahirrahmanirrahim, ka fillu masa, me lonë Omerin në odhë këtyka e Bubekri. E Bubekri e ka lezu ajetin 144 Ali Imran. Që tash, kështu ka fillu e Bubekri, se kështu i ka usë pejgamberi. Kur të ndonë një moment i vështirë, rëvejrojnë Kurani, këtë Kurani, se Kurani i qëpësën emocionet. Kur
Allah, nuk ka thonë Allah, Kur'an Muhammedi është një pejgamber i Allah, sikur pejgamber të tjerë që kanë jetu para ti, e kanë vlek, edhe kryve dhe ti në momentin e vlek, e mas vdekës pejgamberin, a do të vërsulen ju, bini një kjetrin, dhe do të bëni edhe me gardë, e do të ale një fejnë? Kure të gjojnë Omeri, a jetin, rëmë një kujnë. Filoj, ja plasi vojë, i tha Abu Bekrit, ka i këmendja komplet, s'ka pas me, s'ka pas me. Thëtë, unë këtë ajet e di, po tani e përjetoha si të këtë ajet tani e. Pra me roze, kërë shembul i me i bukur, ilustrimi më praktik që ne edhe nga të rëgën se ne, qëfar në momentit vështirë që mund të kemi ne, si individ, si shëqëri, si familje, duhet t'i referomi urgentisht Kuranit.